mbi këtë çështje. Partitë opozitare kanë konfirmuar edhe zyrtarisht se kanë pranuar draft statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Që të tri partitë opozitës, PDK-ja, LDK-ja dhe AK-ja kanë konfirmuar se i njëjti është pranuar një ditë më parë nga zyra e të dërguarit special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi. Megjithatë, ata kanë refuzuar të komentojnë për mbajtjen e këtij dokumenti. Nga PDK-ja, zëdhënësi Faton Abdullahu ka deklaruar për Kanal 10 shkurtimisht se drafti do të analizohet brenda partisë. Ky dokument do të dërgohet në strukturat partijake, do të analizohet në tërsi dhe më pastaj do të dalim me qëndrim përfundimtar lidhur me këtë çështje. Kurse nga LDK-ja, zëdhënësja Sibel Halimi shkurt në telefon konfirmoi pranimin e draftit, por se edhe ajo nuk deshi të jep koment mbi të, duke pohuar se së shpejti do të dalin me qëndrim zyrtar. Ndërkaq nga AK-ja në një njoftim për media thanë se drafti është pranuar dhe ai do të diskutohet në mbledhjen e kryesisë së kësaj partie më 7 dhjetor, pas së cilës do të ketë edhe qëndrim zyrtar. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka pranuar versionin zyrtar të draft statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Të njëjtin i ka shpërndarë gjithë anëtarëve të kryesisë së aliancës. Është kërkuar nga anëtarët e kryesisë të bëjnë komentet e tyre lidhur me draft statutin dhe të njëjtat do të diskutohen në mbledhjen e radhës së kryesisë së aliancës të thirrur me datë 7 dhjetor në orën 17:00. Pas komenteve të antarësisë së kryesisë, AK do të dalë me qëndrim publik lidhur me draft statutin e asociacionit. Deri në atë kohë nuk do të kemi prononcime të tjera për këtë temë. Pikrisht për këtë çështje, emisari special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak pati takuar krerët e partive opozitare në vend më 7 nëntor të këtij viti.